Shikojmë kemi push të GXX-it, edhe do shkollë sceneri 6-5, djebët janë Bootcamp, po luaj në afer me kompjutra me njëri tjetëri. Hajde sceneri! Hajde shikojmë. Hajde djojnë e, ma gjojnë. Spawn i keshi dhe me... Qëpa putot, nuk e dalon atë sprejnë me fiton në roundin dhe lojën GXX. Sceneri! Balkon për... Prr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 r
Me klin sa vëm shtin me ljubi, të i martel. A ta s***i o tërë nata. Bom. E komu i t'kampionin se pa thot që në mund kërkosh. Shëma të jarë dhe nati, si këla. Po ja ku t'i mbu lidon. Mu re kaloria, se ne. Dhe ja ku t'i mbu menagerin këto. Mirë! Ta se mare 60, i kom 3 grama dhe porin ku li. Dhe fair, dhe fair, free time dhe fair. Gjulito. Ale Gjulito? Kuku! Mirë Albania. Pa ishe më mirë. Ta një ti e në vend parë nga të qimë. Me një dorë. Mirë, që me ndonë ti, do t'ja thej rekordin Sleshkos. Unë me ndoj 92 rekordi, ti do të bësh 96. Gjuhet zoti, e të shot e para. Qikojmë gjuhet e në dytë, matë e dytë. Dhe, jashtë dhe njësë gjoci. Ka dhe një plumë gjoci të mbedu, pra nuk ka një kohë gjoci. Del për balë kundështari dhe e një nërë. 70 pik për gjoci, 70 pik. Merë djokën borit, anji qikojmë matë e borit. Qikojmë se qfarë është jashtë për borit dhe këtë gjuhet. Unë qëndër 10 pik për gjyden e 4, shumë mirë bori. Qikojmë se qëfar të bëjmë në prurën e fundit. Nëse do t'yre rekord një senerit apo jo. E hapë e dhejra? Po. Hapë e ti. Ta një jep shpikin. Kleti po mirë, bëhet jo ta një. Një timë s'ka mund qenjë, sa herë pa herë kështë. Edhe buke nuk është shumë. Po ti zoda aronë që ne po presim 10 vetë ashtu? Sa? Po bëhet jo të...
Florid, është një këngë Dancing with a DJ. Dancing with a DJ. E dini atë këngë? Jo. Dancing with a DJ, apo? Po. Tani kërkoj në YouTube, kërkoj Genci me valigje. Ku e ke mungu e fute kote? Ajo pra para, shi se doli. Kjo është? Po, Dancing with an Angel. With an Angel? Shifi komendet, Genci me valigje gjitha. Kote, kjo? Komendet, posht. Ka komendet, Genci me valigje. Genci me valigje. 5 years ago. Genci me valigje. What the fuck? Shime bra, shime. Genci me valigje, borë, borë. Genci me valigje. Një kjo. Genci me valigje. Genci kjo ke valigje?